Research covers the nuclear event in Qeveria japoneze miratoi një buxhet shtesë emergjence me vlerë 4 trilion jen ose rreth 50 miliard dollar, që synon rindërtimin e pjesës verilindore të vendit dhe rimëkëmbjen financiare pas tërmetit dhe tsunamit të 11 marsit. Pjesa më e madhe e shumës do të përdoret për rindërtimin e infrastrukturës, rrugëve, urave dhe porteve, ndërsa pjesa tjetër do të shkojë për rindërtimin e 70.000 banesave të përkohshme për të mbijetuarit, për pastrimin e gërmadhave dhe për të mbështetur sipërmarrjet e vogla në zonat e prekura nga tragjedia. Fondi shtesë është vetëm një pjesë e sasisë së parave që nevojiten për të rindërtuar Japoninë pas katastrofave të fundit natyrore, pasi projektet e rindërtimit do të kushtojnë 300 miliard dollar. Nga tërmeti dhe tsunami 11 marsit, humbën jetën apo rezultojnë të zhdukur rreth 27.000 njerëz, si dhe u dëmtua centrali bërthamor i Fukushimës, që shkaktoi krizën bërthamore. Buxheti do të miratohet në parlament gjatë këtij muaji dhe do të zbatohet në maj. Ndërkaq qeveria japoneze zgjeroi zonën e evakuimit për te rrezës 20 kilometra të vendosur rreth centralit të Fukushimës, duke përfshirë edhe qytetet të tjera. Ky vendim erdhi pas frikës për rritjen e niveleve të rrezatimit rreth impiantit.